Fola pak më parë për stilistin Biagio Belcito, ish stilisti Dolce Gabbana's. E Dolce Gabbana's, si ke marrë këto komplimenta nga ai? Ti ka thënë personalisht, jeni takuar, si jeni takuar, keni patur kontakte bashkë, të ka ofruar ndonjë bashkëpunim? Atëherë, me stilistin e Dolce Gabbana's jam takuar në Reggio Calabria. Aty ka qenë një event mode, në fakt ka qenë konkurs, ku do të merrnin pjesë shumë dizajner të rinë, po ashtu dhe stilist emergent. Dhe un kam pasur fatin të jenë pjesë e këti konkursi, dhe aty kam rëmbyer kupën, kam rëmbyer çmimin e parë, dhe Biagio Belcito, aty jam takuar personalisht me Biagion, dhe aty kam marrë komplimenta nga Biagio Belcito, dhe për para se të ngjitesha në skenë, dhe për para se të jepej çmimi, më shbër me shenjë që Ina e ketë fituar. E ketë fituar, kështë një farë kënajsi e ke marrë. Kënajsi shumë e madhe.